Ina Daja, mjekje e përgjithshme e urgjencës në spitalin e Sarandës, udhëheq një ekip që përballon mesatarisht 80 deri në 100 raste të urgjencave të gjitha llojeve çdo ditë. Të gjithë punojnë me orare të zgjatura, ndërsa shtretrit e urgjencës janë vazhdimisht të zënë me pacientë të prekur nga virozat e stinës, intoksikimet nga ushqimi, pijet, narkotikët apo traumat. Kjo ngarkesë lidhet me fillimin e sezonit turistik, që prej qershorit situata në Spitalin e Sarandës ka qenë më e ngarkuar. Për 24 orë paraqiten diku te 80 rreth 100 vizita në ditë, që janë pushues të huaj, por edhe shqiptar, kryesisht shqiptar, dhe ka patologji të ndryshme. Me gjithë ndihmën që ofrojnë dy qendrat verore shëndetësore në Bosh dhe Ksamil, fluksi i emergjencave drejt Spitalit të Sarandës nuk ndalet. Çdo ditë ka të lënduar në det rrëzime nga shkëmbind, lëndime prej aksidenteve me motora, lëndime prej konflikteve, emergjenca prej alkoolit dhe drogës. Si vjet ka pasur trauma, jo aq prezente sa vitin e kaluar, kanë qenë trauma të menaxhueshme, disa trauma që kanë qenë më të mëdha, janë transferuar me helikopter ose me ambulancë në Tiranë. Edhe pavioni pediatrisë po jeton ditë intensive. Në një mas të madhe, pacientët edhe në pediatri janë pushues. Mjekja pediatre Bardha Kuçuku tregon se rutina e ditëve të verës në spital lidhet me trajtimin e virozave, por edhe rastet mjaft të shprehura të COVID. Shumë katër raste kisha ditë me COVID. Është një gjendje virale, si gjithë virozat e tjera, COVID-i tani ka ndryshuar, nuk ka të agresivitet që kishte më parë. Spitali Sarandës ka një kapacitet prej rreth 100 shtretërish dhe një xhiro mesatare të shtretërve 47%. Institucioni me rreth 30 mjek dhe 100 infermier përballon çdo verë kapacitetet të pesfishuara të pacientëve që kalojnë pushimet në Sarandë.